Shëndetë të dashur miq dhe mikesha, ja ku ritakuam përsëri për një video të re të gjuhës italiane. Përpara se të fillojmë, do doja të thoja që dje u futëm te koha e pakryer. Dhe në fund fare morëm fole ndihmëse esere dhe avere që në kohën e pakryer bëjnë esere për kthehet isha dhe avere kisha. Sot do të marrim grupin e parë, që është me mbarë senare. Si që dim, këtë po e bëj për një rukujtim për njerët që janë tani që për ndjekin tani, për shumë mund të ndjekin tani për e parë video. Në italisht të folje të ndajmë në tre grupe, grupi parë që mbaro me are, grupi 2 që mbaro me ere dhe grupi 3 që mbaro me ire. Sot ne veve më gulloj këto që mos nga troni, do të flasim vetëm për grupin e parë që mbaro me are. Në mbaresat e ti në kone pa kryer janë avo, avi, ava. Avamo, avate, avano. Pra, këto duhet të mbajmë mend mirë për mbaresën që mbaron me are. Pra, kjo mbaresa shëndrohet në këto të gjashta këtu. E, këtu libri ka marrë si shembull folin lavorare. Pra, dhe është lavoravo, punoja, lavoravi. Unë kam vënë këtu io tu lui lei vetat, noi voi loro, po nuk po i them. Lavoravo, se mund ta themi edhe kështu, lavoravo, nuk është e nevojshme ta themi io, sepse kujtohet, më falo, kuptohet se për çfarë po flasim. Lavoravo, punoja, lavoravi, punoje, lavorava, punonte. Lavoravamo, lavoravate, lavoravano. Ky është shembulli. Unë kam marrë dhe dy shembuj të tjerë, që t'ja bëjnë akoma më të lehtë mësimin. Ka marrë aspettare, në të tashme në shpresë, në të pakryen prisja. Pra, io aspettavo, tu aspettavi, lui lei aspettava, noi aspettavamo, voi aspettavate, loro aspettavano. Unë këtë kam bërë se shëmbull e libër, pa aspet o shoronja dhe avo mbaresa. Këtë këtë kam bërë më bashkë. Ku kemi frekuentare, frekuentoja. Io frequentavo, tu frequentavi, lui le frequentava, noi frequentavamo, voi frequentavate dhe loro frequentavano. Këto të treja që lexuam kanë të bëjnë me foljet e rregullta, kurse këtu kemi verbi irregolari, foljet e parregullta. Dare është all'infinito dhe në të all'imperfetto, pra në të pakurën bëhet davo. Dhe këtu kemi dhe përkthimin. Stare bët stavo, andare bët andavo, venire venivo, volere volevo, dovere dovevo. Ndallëm dhe njerë, pra janë në formën all'imperfetto, në të pakryrën. Potere potevo, fare facevo, dire dicevo, tradurre tradurre traducevo. Pa ky është ndryshimi disë të foljeve të regullta dhe foljeve të paregullta. Si që shikojmë, e njëjtë fjalë nuk ka ndryshim all'imperfetto. Ja ku është edhe regulli që e thotë. L'imperfetto è un tempo molto regolare. E pa kryera është një kohë shumë e regullt. Që edhe foljet e paregullta, që edhe foljet e paregullta, si këto që lexuam tani, bëhen të regullta. Pra zgjidhohen njësoj si foljet e regullta dhe të paregullta. Vetëm në kohën e pakryer. Ky ishte edhe mësimi i ditës së sotme, po fokusoj këto dy ushtrimet, kush dëshiron ti bëj, le ti bëj, sepse i mëson më mirë. Kur i bën edhe me të shkruar dhe i mban edhe më mirë foljet. Mos harroni ti bëni like videos nëse ju pëlqen, ta ndani dhe të lëni në një koment për çdo paqartësi tuajën. Faleminderit për vëmendjen dhe mirë dëgjofshim në videot e tjera. Përshëndetje të dashur miq dhe mikesha, ja kur i takuam përsëri për një video të re të gjuhës italiane. Sot do të njihemi me zgjidhimin e dytë të foljes all'imperfetto, pra në kohën e pakryer. Përpara se të fillojmë ta lexojmë, do doja të jepja një drejtim ose nuk e di si ta merrni, si do të ose një mendim se si mund t'i bëni tani foljet, domethënë ne kemi parë kohën e tashme dhe tani po marrim kohën e pakryer. Që ta mbajmë mirë mend foljet, si në të tashmë, si në të pakryer, mund të bëni një diagram ose një paraqitje kështu. Ku bëni folja prezente e tashmja dëftores, zgjidhet në këtë mënyrë dhe nënvizoni mbaresat.
Për shumë unë kam marrë këtu foljen vivere. Është në kohën e tashme. Kurse këtu e kam zgjedhuar në kohën e pakryer. Dhe që kështu jam në gjendje të shikoj dhe të bëj dallimet se si ndryshojnë foljet nga e tashmja në të pakryerën. Kështu ju çdo folje që keni ose që dini mund ta bëni në të tashmën dhe në të pakryerën që të shikoni ndryshime dhe ta dini zgjedhimin dhe përdorimin më mirë. Ti të hidhemi para të folja jonë. Kemi foljen vivere. Vivere përkthehet jetoj, kurse në të pakryerën do të thonë do të bësh jetoja. Dhe kemi io vivevo, pra jetoja. Tu vivevi, ti jetoje. Lui lei viveva, aia io jetonte. Vivevamo, vivevate, vivevano. Pra noi, voi e loro, numri shumës. Do e lexoj disa folje të tjera që ta kuptoni akoma dhe më mirë përdorimin e foljes all'imperfetto, në të pakryerën. Kur themi vivevamo, jetonim, avevano, kishin, ero, isha, avevo, kisha, cercavo, corcoia, c'era, iste, partivano, niseshin, ritornavano, fani, ktheshin, lavorava, punonte, era, iste, scioperavano, bonin grevo, pra nga sciopero, grevo, protestavano, protestonin dhe lottavano, luftonin. Tu është edhe ushtrimi, që thotë koniugare, zgjedhoni, pra zgjedhoni, kjo është në kone, në zgjedhimin e parë, cominciare, prendere, zgjedhimi i dytë. Kjo është zgjedhimi i tretë, lëreni, correggere, zgjedhimi i dytë, aspettare, zgjedhimi i parë. Pra, është mirë që ti bëni këto, mirë është akoma më mirë si e bëra un diagramën, ti bëni edhe në kone tashme dhe në kone pakryer. Ky është edhe mësimi i ditës së sotme. Në qoftë se keni ndonjë gjë të paqartë, lejni te komentet. Faleminderit për vëmendje dhe më ridëgjofshi. Përshëndetje të dashur miq dhe mikesha. Ja kur i takuam përsëri për një video të re të gjuhës italiane. E them shpesher këtë gjë, këtë frazë se ndoshta do thoni gjithmonë e dëgjojmë, sepse dikush që është i ri, që e dëgjon për të parë, nuk e di se për çfarë bëhet fjalë, dhe që kështu ta ndihmojmë për të treguar që është video e re gjuhës italiane dhe mësimi 49. Sot do të flasim për një kohë që është shumë e rëndësishme. Pra, lam pas, bërëm kohën e tashme, tani do të marrëm një kohë tjetër, hynë të kohë të rregullta, dhe është koha e pakryer, që në italisht i themi imperfetto, pra e pakryer. Përpara se të lidhemi te kjo te koha e pakryer, do doja të thoja vetëm dy gjëra për sa i përket videos që kam bërë me përemrat dhe mbiemrat. Pra, videot mbiemrat dhe përemrat pronor. Pas që shikonit vetëm këtë mbiemrat pronor, por këto i bëra ka stile bashkë, sepse mbiemrat nga përemrat ndryshojnë, nuk është e njëjta video. Sepse ndoshta ju shikoni që është mio, mio dhe kujtoni se janë të njëjtat, por nuk është e njëjta video. Në qoftë se nuk dim se çfarë janë përemrat, nuk do dim se ti përdori mbiemrat. Pra, në fillim duhet të shikojmë video me përemrat, pastaj video me mbiemrat. Kjo ishte sa për sqarim. Tani të vazhdojmë për mësimin që kemi sot, koha e pakryer. Dhe në italisht, siç e tha më sipër, thuhet imperfetto. Po çfarë është kjo imperfetto? Çfarë është koha e pakryer? 2 minuta do më lenin kohë, do më lini kohë, pra ta sqaroj njëherë në shqip, se ndoshta ka njerëz që nuk e dinë në shqip se çfarë është, pastaj të kalojmë ta themi edhe italisht. Ktu kemi marrë tre fjali. Fjalia e parë përket kohë të tashme, pra t-ja e tashme. Mami po flet me tezën, pa tregon një veprim që po kryet tani në këtë moment, po flet. E pa kryera, mami po fliste me tezën kur erdha unë. Pra po fliste, tregon një veprim që është në të shkuarën, por që ndodh edhe në të tashmen. Pra mami kishe filluar bisedën para se të vija unë nga shkolla, për shembull, dhe vazhdojnë ta akoma dhe kur erdha unë, pra nuk mbarovi akoma, ishte e pa kryer veprimi. Kurse e treta, mami foli me tezën, dje, është një veprim që ka mbaruar, pra foli, dje, mbaroi veprimin, nuk kemi më të bëjmë atë veprim. Pra, është e parkurja, është një kohë që ka do më thë merë dhe nga e tashmja dhe nga e kryera, po që s'ka mbaruar akoma, një veprim që s'ka mbaruar akoma. Ja, ku e themi dhe në italisht.
L'imperfetto si usa per indicare un'azione passata nel suo svolgimento, senza determinare con esattezza l'inizio e la fine o la fine di tale azione. Pra, parcruera portoret, portotre guagnove primtica luar. Pa vendosur, ose pa vendosur, me sakto si kur ka filluar kurve prim, ose kur ka mbaruar. Di solito si utilizza, zakonisht përdoret, nelle descrizioni, në përshkrimet. Esempio, esë është esempio. Esempio që shkam këshu. Esempio. Shombull, për shombull. Era una bella giornata estiva. Ishte një ditë e bukur, verore. Il sole splendeva nel cielo e faceva caldo. Dielli shkëlqente në qiell dhe bënte vapë. Per esprimere azioni abituali. Gjithashtu përdoret edhe për të shprehur veprime të zakonshme. Esempio, shembull. Quando ero bambino, giocavo sempre a calcio con gli amici. Kur isha i vogël, luaja gjithmonë me top me miqtë. Sot neve, prandaj po e kam vënë letrën këtu, do të marrim vetëm dy folje ndihmëse, që mos ngarkohemi shumë. Do marrim folje ndihmëse esere jam dhe avere kam. Quhet folje ndihmëse se na ndihmon të ndërtojmë një fjali. Në italisht folje ndihmëse quhen verbi ausiliari. Pra verbi ausiliari, folje ndihmëse. Dhe ja ku është koha e pakryer e foljes jam. Ero, isha, eri, ishe, era, ishte. Eravamo, eravate, erano. Dhe avere, avevo, avevi, aveva, avere është kam. Avevamo, avevate, avevano. Ky ishte dhe mësimi ditës së sotme, si që shikon po më vje zilja telefoni dhe më duhet të iki. Dhe ridigjojemi në videot e tjera, miru pafshim. Përshëndetje të dashur miq dhe miqesha. Ja ku i takuam përsëri për një video të re të gjuhës italiane. Sot do të flasim për zgjedhimin e tretë që kemi me ire, siç e dim tani, pra are, ere dhe ire, zgjedhimi i tretë, të mënyrës të pakryer, të kohës së tatën të dëftores. Pra, imperfetto dell'indicativo, siç e kemi thënë deri tani, përkthehet e pakryera e dëftores. Le të fillojmë pa humbur kohë. Këtu është marrë folja partire. Partire sjellohet nisem. Por në të pakryerëm do të përktheni nisesha. Pra, io partivo, un nisesha. Tu partivi, lui lei partiva. Noi partivamo, voi partivate e loro partivano. Këtu po e fokusoj të tre azjedhimet që këshu ju mund të shikoni dhe ndryshimet e mbaresave. Unë do marrë vetëm shëmbullin e parë, pa u futur edhe të tjerat, pra të zgjedhimi i parë është avo, zgjedhimi i dytë evo, zgjedhimi i tretë është ivo. Një tjetër gjë që duhet të vëmë re tek imperfetë, pra tek kohë e pakryer, është se edhe foljet e parregullta, si për shkak të ç'është kapire. Për këtë, më falni, zgjedhohet kapivo, kapivi, kapiva, kapivamo, kapivate, kapivano. Pra nuk është ndryshimi si te koha e tashme. Tu po ju lej dhe ushtrimet që tani mund t'i boni se jeni në gjendje që mund t'i boni të gjitha. Nuk mendoj se kemi nevojë që të bëjmë edhe njëherë një shembull, sepse duke qenë se bërat shembulli me ar dhe me ere, besoj se është e qartë si do jetë, si do bëhen fjalita në tani edhe me ire. Ktu po fokusohet disa shembuj të tjerë, më falni, ushtrime të tjera që kush nuk ka mundësi të blej një metodë të gjuhës italiane, mund të bëj këto ushtrime që janë këtu. Një gjë tjetër që mund t'ju vëj në dukje janë edhe këto familje di parole, familje të fjalës, që për shumë nga folja ritorno bëhet ritornare, protesta protestare, passare passato, pra nga kjo folja nga kjo fjala ritorno dhe kjo fjala tjetër. Frutto sfruttare sfruttamento. Dhe këtu kemi edhe disa antonime që i kemi marrë disa herë tjetër. Dhe këtu është proverbio, një fjale urtë. Vedono più quattro occhi che due. Pra më shumë shikojnë katër sy se sa dy.
Në fakt është një tep si një shprehje frazeologjike më shumë. Në rregull, ky është mësimi i shkurtër i ditës së sotme. Faleminderit për vëmendjen dhe më ridëgjofshim. Faleminderit të dashur miqi dhe mikesha. Ja kur i takuam përsëri për një video të re të gjuhës italiane. Në fakt nuk është video tamam e re, por është një video për të saktësuar ose për të bërë që ta kuptoni akoma më mirë atë çfarë jemi duke mësuar tani, domethënë kohën e parkryer. Unë këtu kam marrë 4 fjali, që janë 2 me imperfetto dhe 2 në kohën e tashme. Shpresoj që me këtë shembull që kam marrë, ta kuptoni totalisht të kohën e pakryer. Sepse kam marrë një mesazh të zonjës Luiza që nuk e kishe kuptuar mirë, donte shembull. Dhe ja ku janë shembujt. Kemi marrë foli me mbaresën are. Ka marrë në kohën e pakryer pra imperfetto italisht dhe prezente koha tashme. Pra do lexoj një fjalë në të pakryer dhe një në të tashme. Pra, kur flasim për në të pakryer, themi quando ero giovane lavoravo 10 ore al giorno. Pra, kur isha i ri, punoja 10 ore në ditë. Dhe ja ku kemi folje dall'imperfetto. Ero dhe lavoravo. Tani në të tashmen. Adesso che sono vecchio, lavoro solo 4 ore al giorno. Tani që jam i plakur, punoj vetëm 4 ore në ditë. Pra ero, bëhet sono dhe lavoravo, lavoro. Këto ishte me mbaresën are. Me mbaresën ere. All'imperfetto, non të pakryerën. Quando ero in Albania, vivevo a Tirana. Pra kur isha në Shqipëri, jetoja në Tiranë. Tani në të tashmen. Adesso che vivo in Grecia, vivo ad Atene. Tani që jetoj në Greqi, jetoj në Athinë. Mund ta bëj edhe abito, banoj. Abito. Edhe këtu abitavo. Po keni kujdes, është folja me mbaresën are, është abitare. Pra është një ta gjë, si të themi vivevo, si të themi abitavo. Shpresoj që t'ju ketë ndihmuar këto shembuj, pra për çdo paqetësi që mund të keni, mund të lëni të komentet. Faleminderit për vëmendjen dhe më ridëgjofshim.